Tani, është shumë e rëndë kur shikon që Kuvendi drejtohet me sms, që vijnë nga Grupi Parlamentar i Partisë Socialiste dhe jo me Rregulloren mbi të cilën është bazuar funksionimi i tij. Pse po e them këtë? Unë nuk kam fyer askënd, ndaj atë vërejtjen tërhiqe, zoti Kryetar. Pse? Unë kam përmendur një term: injorant. Termi injorant në fjalorin shqip zbërthehet: një njeri i cili nuk ka dijeni për një çështje të caktuar, është injorant në atë fushë. Zotëria është injorant në fushën e ligjit dhe vazhdoj t'ia them që është injorant në fushën e ligjit. Kjo nuk është fyerje. Por ju, zotëri, atë që e thashë unë aty, pa mikrofon, e dëgjuat, nuk e dëgjuat ju, e dëgjoi sms-ja që ju erdhi, dhe nuk dëgjuat që ai iu drejtua zagarë deputetëve të opozitës. Dhe kjo ishte live në sy të të gjithë shqiptarëve. Unë e kuptoj shumë mirë. Unë e kuptoj, sepse që ditën që në këtë Kuvend është përmendur gjaku i Ravik Gurrës, ai nuk ka qetësi. Dhe kjo nuk është faji ynë. Po pse? Sepse është përmendur në sallën e gjyqit. Në sallën e gjyqit është përmendur edhe nëpër përgjime që Ravik Gurra dhe gjaku i tij s'do ta lënë kurrë të qetë. Unë jam deputet i opozitës, detyra ime është të mbroj interesin publik, pavarësisht se disa gjyqtarë apo prokurorë, të cilët i promovuan se mbyllën çështje, çështjen e Ravik Gurrës, por ne kemi detyrë që shqiptarëve dhe interesit publik t'u rrimë këtu për t'i mbrojtur, sepse gjaku i një njeriu, avokatit të pafajshëm, të vrarë, lë pa gjumë dikë këtu te ju. Ky Ta përfundojë fjalinë. Kjo nuk është çështje e të tjerëve, është çështje juaja. Kjo është edhe çështje e ligjit, por ligjin e keni shtrembëruar se jeni Maliqi, jo gjithmonë do mund ta shtrembëroni, ama unë këtu do të rri gardian i interesit publik për zbardhjen e vrasjes së Ravik Gurrës dhe atyre që kanë urdhëruar dhe që janë pas saj, dhe çdo qytetari tjetër. Faleminderit! Faleminderit! Tani, vetëm sa për sqarim edhe nga ana ime të procedurës. E para, unë nuk vendos as për të hequr, as për të futur në rendin e ditës vetë, nuk e kam këtë të drejtë, nuk e kam të tagër as me ligj, as me Kushtetutë, as me Rregullore. Shprehet seanca. Kam në seancë të paraqitur një raport nga Komisioni i Çështjeve Ligjore, i cili ka përmbyllur një proces dhe ka konkluduar... Të lutem! Dhe ka konkluduar në 6 emra, të cilët, sipas raportit, i gjen në legjitimitet për t'u votuar, pasi plotësojnë të gjitha kriteret. Ky është raporti i Komisionit të Çështjeve Ligjore, të cilin jam i detyruar t'jua njoftoj dhe ta vendosni ju pastaj se si, kush votohet, si votohet e të tjera. Ndërkohë, ndërkohë, kam edhe një kërkesë, nuk e bëjmë dot bashkëbisedim, ju lutem. Edhe mua më vjen shpeshherë për t'iu përgjigjur kur thoni ndonjë gjë që më duket jokorrekte, por e kafshoj gjuhën dhe pres të më vijë radha. Edhe unë vetë pres të më vijë radha, megjithëse e kam mikrofonin në dorë. Një minutë, do ta sqaroj edhe atë. Do ta sqaroj. Po nuk po të qahem, zoti Boçi, mos ki, mos ki merak. Po natyrisht, po pres radhën se nuk jemi njëlloj. Unë e pres, nuk e shfrytëzoj mikrofonin, jua kam premtuar që në seancën e parë. Dhe dhe tani meqenëse e morët fjalën edhe për procedurë, edhe për replikë, kush e kërkoi, kush e kërkoi, po mund të kesh pa fund, patjetër. Po bëj dhe unë sqarimin tim, në të drejtën time, që nuk ma jep ti, ma jep Rregullorja. Okej, nuk ma jepni ju, më fal, ndjesë. Kam edhe një kërkesë pra, nga Grupi Parlamentar i Partisë Demokratike, të paraqitur në datën 5, ku thuhet: për shkak të tërheqjes së firmave, të mos futet në rendin e ditës, pra të hiqet sot nga rendi i ditës kjo pikë. Unë nuk shprehem dot vetë, shprehet seanca. Jam i detyruar ta hedh në votim në seancë kërkesën tuaj të parën, kërkesën tuaj të parën dhe më pas do të dëgjojmë edhe argumentin kundër, por edhe argumentin pro. Nuk e di kush do të flasë nga Grupi Parlamentar i Partisë Socialiste, por do të paraqiten argumentet e... mbështetjes së raportit të komisionit për ta kaluar në seancë. Nuk e vendos dot unë, edhe po të dua, edhe po të mendoj si ju, unë nuk e kam të drejtën ta heq nga rendi i ditës. Tani, pa dyshim që ndaj edhe unë përgjegjësinë time me ju për të garantuar një proces sa më konsensual të mundshëm, mundësisht 100% konsensual për zgjedhjen e Avokatit të Popullit, një çështje e dështuar për 3 vjet për mungesën e aftësisë sonë të përbashkët, duhet ta themi. Pra, sot më në fund ne duhet të zgjedhim një Avokat Populli, nuk e kam fjalën sot-sot, e kam fjalën ta përmbyllim këtë proces të filluar. Procesi filloi nga komisioni, i shoqëruar me një kalendar, me afate të përcaktuara. I kam ndjekur të gjitha deklarimet, nëse doni i kam këtu të gjitha deklarimet e të gjithë drejtuesve politikë të të gjitha krahëve për këtë proces. Në këtë proces, mazhoranca 2-3 herë ka bërë të njohur qëndrimin e vet politik, të cilin e bëri dhe fakt, që për të garantuar traditën parlamentare, jo vetëm konform Kushtetutës dhe Rregullores, por edhe konform traditës, që Avokati i Popullit zgjidhet ndërmjet propozimeve të opozitës, nuk po propozon, nuk po mbështet me firma asnjë kandidat. Dhe unë këtë kam në tavolinë sot: nuk kam asnjë kandidat që ka qoftë edhe një firmë nga Partia Socialiste. Por, sidoqoftë... Më fal, më fal! Por, sidoqoftë, edhe nëse do të ishte ndryshe, në cilësinë e Kryetarit të Kuvendit, do të isha i detyruar ta kaloja në seancë. Pa dyshim, tradita parlamentare, dëshira për konsensus është shumë e madhe, mbase nga të gjithë ne, por nuk mund të pengoj dot një proces. Ju akoma nuk keni dëgjuar argumentet e kryetarit të Komisionit të Ligjeve se pse i ka marrë apo nuk i ka marrë parasysh tërheqjet. Mund të ketë argumentet e vet, me të cilat unë jam njohur. Kanë qenë, për shembull, jashtë afatit. Por unë nuk po bëj këtë avokati. Ju lutem, të dëgjojmë fjalën pro dhe fjalën kundër. Nuk më takon mua të bëj avokatinë. Unë po sqaroj pozicionin e Kryetarit të Kuvendit. Këto dy kërkesa do të hidhen në votim. Do ta fillojmë nga kërkesa e Grupit Parlamentar të Partisë Demokratike. Nëse seanca vendos të marrë parasysh pretendimet tuaja dhe ta heqë nga rendi i ditës këtë pikë, patjetër, do ta hedhim në votim, do ta respektojmë. Nëse seanca vendos ndryshe, do të ecim me pikën e 18-të, në mos gabohem, të rendit të ditës për zgjedhjen e Avokatit të Popullit. Tani, e shikoj që keni kërkuar fjalën për procedurë. Unë nuk ia dhashë zotit Këlliçi dhe zotit Balla më kot fjalën, ua dhashë për të mbajtur një qëndrim në emër të grupit dhe, me sa kuptova, zoti Këlliçi tha: do të bëjmë replikat tona dhe do të vijojmë. Do të vijojmë edhe me procedurë? Do të vijoni edhe me procedurë? Atëherë, pra, nuk folët në emër të grupit, folët... Po të pyes, nuk po interpretoj. Po pyes: do të vazhdojnë të gjithë? Të gjitha kërkesat për procedurë? Dakord. Për procedurë, zoti Luçiano Boçi.